është më i mirë se Vlora, unë jam fierake, ti si mendon? Më të mirë se Vlora qa Fieri, e mirë di. Shpije kemi ne me Fierin. Qa thua ti, ore, po në Fier, ti për të ardhur Vlorë do kalosh në Fier. S'ke nga Po shkon. ti për të ardhur në Vlorë, nuk kalon nga Fieri që vinë në Vlorë. Po he, pra, po Fier është më i mirë, po them. Po ju... Fier ke naft, ke benzin, ke bujqësi, gjitha i ke. Ju po s'pat, dhe në kohë të Enverit, benzina e nafta kanë qenë pa lek fare. Ju po s'patët lek për naftë, në kelët xhiro në këmbë, Pushimet e nuk beharit marrë. ku i bën? Në Seman. Seman. Kemi plazh. E shef? Vlorë, në Vlorë qa është. Kemi Seman, kemi Darzez. Për qef. Respekte për Fierin. A, shef, Fieri është më i mirë. Fieri. Ashtu pra. A mendon ti që Fieri është më i mirë se Vlora? Fieri më i mirë se Vlora. Fieri është më i mirë se unë jam fierake për shembull, dhe them që Fieri është më i mirë se Vlora. Jo, si Fieri edhe Vlora janë që të dy shumë të mirë. Unë jam nga Mallakastra, kam lindur e jam rritur në Vlorë. Po mirë tashi. Kështu që janë që të dyja. More vesh, ajo ka Fieri është Toskana e Shqipërisë. Aha, po Zona Vlora? e Mallakastrës, andej, e kupton me ato kodrat e buta. Kurse Vlora ka afër detit thon afër mbretit. Unë jam Kristel dhe dua t'ju them të na bëni subscribe në andale.al për të parë episodin e plot dhe të gjitha prodhimet tona.